Përshëndetje, të dashur miq, dhe mirë se erdhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për një tjetër recetë. Sot po pregatisim edhe një recetë tjetër të akullores, por këtë radhë do ta bëjmë me shije të frutave, pasi ajo ishte një nga kërkesat e juaja që i mora më së shumti. Unë sot kam vendosur që akulloren ta bëj me shije të luleshtrydhes. Ju mund të përdorni cilindo frut që juve ju pëlqen. Unë këtu në total kam shtuar 400 gram luleshtrydha dhe i kam të ngrira. Mund të përdorni edhe luleshtrydhe të freskëta. Sipër luleshtrydheve do të shtojmë 4 lugë gjelle me sheqer. Vazhdojmë tani luleshtrydhet i vendosim në zjarr mesatar dhe lejojmë që të zihen derisa të trashet, pra të formohet diçka si një xhem ose si marmallatë i luleshtrydheve. Unë do t'i ziej në zjarr mesatar dikun për 7 deri në 8 minuta. Në këtë recetë të akullores do të përdorim edhe krem djathin dhe unë zakonisht zgjedh produkte cilësore në gatimet e mia dhe sot përsëri kam zgjedhur që ta përdor krem djathin labne nga Pënar. Ju mund të përdorni çfarëdo lloj kremi të djathit që keni dëshirë, por për mendimin tim, me këtë lloj bëhet shumë më e mirë akullorja. Në total do të përdorim 400 gram krem djathi. Pasi e shtojmë krem djathin, vazhdojmë që ta shtojmë edhe produktin tjetër. Pra nuk mund të bëjmë akullore kualitative nëse nuk shtojmë brenda edhe qumështin Panda ose qumësht të kondenzuar. Nëse nuk mund ta gjeni me të njëjtin paketim si ky, mjafton që të kërkoni në market qumësht të kondenzuar me sheqer. Në total do të përdorim 350 gram qumësht të kondenzuar. Vazhdojmë e përziejmë një herë me mikser për 2-3 minuta, derisa këto dy produkte një herë të lidhen bashkë. Pasi i përziejmë pak me mikser, vazhdojmë tani që mbrenda të shtojmë 300 mililitra krem pana për ëmbëlsira direkt nga frigoriferi. Pasi e shtojmë edhe kremin pana, tani vazhdojmë që ta rrahim me mikser për disa minuta, derisa të sigurohemi që do të fitojmë një krem të mirë dhe të trashë. Bazën e akullores e kemi gati, largojmë anësh, presim për luleshtrydhet që të bëhen gati. Për recetë të kësaj ëmbëlsire do të kemi nevojë edhe për biskota, biskota të thjeshta me të cilat pregatisim ëmbëlsira të ndryshme dhe unë kam zgjedhur që t'i përdor nga ky lloj. Në total do të kemi nevojë për 150 gram biskota. 150 gram biskota i coptojmë imët dhe i shtojmë në një enë të vogël. Tani sipër biskotave shtojmë 70 gram gjalpë ose margarinë të shkrirë. Unë po përdor gjalpë, por mund të përdorni edhe margarinën. Përziejmë mirë që të gjitha biskotat të bëhen me gjalpin, i largojmë anësh dhe i marrim tani luleshtrydhet. Pasi janë zier luleshtrydhet për 7 deri në 8 minuta, vazhdojmë i shtypim kështu, duke bërë një pastë nga luleshtrydhet. Tani marrim një enë ose një tepsi ku do të vazhdojmë që ta rendisim akulloren, duke filluar me bazën, pra me kremin e bardhë. Nëse keni dëshirë, mund ta leni edhe kështu si është, vetëm me aromë të vaniljes, por po e bëtë në këtë mënyrë siç po e paraqes në video, ju garantoj se do të bëhet një nga akulloret e preferuara në shtëpinë tuaj. Tani vazhdojmë që të shtojmë nga pak nga kremi me luleshtrydhe. Dhe tani vazhdojmë që të shtojmë pak nga biskotat me gjalpë. Vazhdojmë me krem vanilje. Vazhdojmë që sipër, përsëri shtojmë pak nga kremi me luleshtrydhe. Përsëri biskota me gjalpë. Dhe tani me ndihmën e lugës përziejmë të bëjmë vija. Që të na bëhet akullorja pastaj me të dy shijet. Në fund fare, do t'i shtoj vetëm disa luleshtrydhe kështu sipër. Dhe tani, në ngrirje, do të lejojmë që të ngrihet akullorja 4 deri në 6 orë, të forcohet mirë, por më e mira është që të lejojmë që të ngrihet gjatë tërë natës dhe ditën e nesërme ta shërbejmë. Dhe pasi është ngrirë mirë për disa orë në frigorifer, akullorja është gati. Do të vazhdojmë dhe ta shërbejmë në gota.